Ata që kanë abuzuar me mjedisin për t'u pasuruar në mënyrë të shpejtë, do të jenë subjekti veprës penale të krimit kundër mjedisit. Ky është zotimi i ministrit të drejtësisë Nasip Naço, thënë në takimin në kuadër të parandalimit të krimit mjedisor në Shqipëri. Është i nevojshëm një ashpërsim i masave penale në legjislacionin vendas ndaj veprave që ai parashikon. Direktiva 2008/99, mbi mbrojtjen e mjedisit nëpërmjet drejtës penale, parashikon një listë të veprave mjedisore që duhet konsiderohen vepra penale dhe duhet të ndiqen si të tilla. Edhe nxitja, ndihma apo inkurajimi ndaj këtyre veprave duhet konsiderohen si vepra penale. Kreu i drejtësisë u shpreh se nevoja për të forcuar legjislaturën është e nevojshme, duke marrë shembullin e Bashkimit Evropian, si dhe duke forcuar bashkëpunimin ndër institucional. Aplikimi i direktivës 2008/99 të Komisionit Evropian duhet jetë jo vetëm hapi parë, por gjithashtu unë e konsideroj më shumë rëndësi bashkëpunimin e ngushtë midis gjithë aktorëve për përcaktimin e masave të përshtatshme ndaj këtyre krimeve, që pa diskutim do të kërkojnë një aplikim sa më korrekt nga organet gjyqësore. Sipas drejtorit të hetimit në prokurorinë e përgjithshme Adnan Xholi, gjatë vitit 2013 është rritur ndjeshëm numri i personave të përfshirë në krimin mjedisor. Për këtë arsye, sipas tij, prokuroria do të forcojë mbështetjen për ndjekjen penale të shkelësve. Ky ishte takimi i parë i mbajtur në parandalimin e krimit mjedisor në Shqipëri, ku morën pjesë dhe përfaqësues të Bashkimit Evropian.